Për menu tuaj të nesër me ju propozojmë që për pjatë të dytë të përgatisni shish kebab pule me perime. Për përgatitjen e këtij specialiteti për 4 persona, ju nevojiten këto prodhime. 600 gram stek pule, 2 kokra qep, 150 gram shampinjona të freskëta, 2 speca, vaj, krip dhe piper i zi. Koha e nevojshme për përgatitjen e shish kebab pule me perime është 20 minuta. Në dorasën për prerje marim mishin dhe e presim në copa. Specave së pari u heqim bishtat dhe pastaj i presim gjithashtu në copa. Qepët i presim në copë më të mëdha. Pastaj marim shkopin e metalt në cilin vëm një cop qep, një cop speci dhe një cop mish pule. Përsëri vëm një cop speci dhe një shampinjon. Vazhdoj me renditje ndërsa ta mbushim tër shkopin. Mbi shish kebabet rënditur, hedhim krip speci dhe bluajm piper të zi. Pasi hedhim krip mbi to, vëm në skar për pjekje. Hedhim mbi to vaj. Ndërsa kërpudhat e mbetura i vëm në skar për pjekje. Edhe mbi kërpudhat hedhim krip. Gjatë pjekjes, shish kebabet i kthejmë nga ana tjetër në mënyrë që të piqet mirë nga të gjitha anët. Në pjatën për servilje vëm një qedh sallate jeshile mbi të cilën vendosim shish kebabet. Kërpudhat e mbetura i vëm në skaj të shish kebabeve. Zbukurojmë me lëkurën e domates në formën e lules. Si dhe me një repk të kuqe. Kështu, shish kebabet e pules me perime janë të gatshme.